Kur dalin ditën e kiametit, do të shpresojnë ata që kanë bërë kofër. Si kurse të kishin qenë besimtar në këtë dynja. Kur për jetë ti dhe unë nuk ke për me ju lakmu pa besimtarve. O, musliman! E shumë herë musliman të shkret në atë kuptim të gjorë, të cekt. Si kurse mashtrohen pas gjendjes se kësaj dynjaje për pabesimtartë, e thonë të kishëm pas edhe ne sa mirë për kanë ata, ndej e këndej, si që ka cikë Zotin Surët të Al-Qasas, kore kemi cikë Karunin dhe pabesimtartë, e se si ranë fit në gati sa ranë i grupi besimtarve, por Allah u shpëtoj për pak. Se fundosi Karunin. Amo ata kanë me lakmu neve. A ne ata jo. Ata kanë me shpresu. Ah, të shumë kanë musliman. O rubë ma je o dulledhine këpëru, lëu kanu muslimin. Dë shpresojnë ata. Dë shpresojnë ata. Se kur të kështë qenë mëslimën, besimtarë, por shpresë në betët ajo, a asë gjësë e krymë punë.